Po gjojnë shkijet e. Qiel shkenë që ti? Po, dhe të më tërë që e të këtë kusë, drejtë. Dhe të lëve të jam rohë kërështë të të polisinë, a rohë. Po, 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 po,
ahead from here. Super, get the gear ahead. Në karo një bashkë luftetarë, një bashkë luftetarë. Aja pra bashkë me një shëtë tjetër. Që ka pasë një? Gabinet Krasniqi, akon ushtarit Dallum. Bashkë me Isa Ahmetin e fshatit hotel. Në... Këto kanë hi për pastrimin e terenit, kanë ra. Heroikisht. Këtë e që t'i përmëgjit? Pra e përshëndes familjen e Tina, Ismetin. Që erë lajtrim këtu, e i largoj policinë me njerë. Pri fshatit. Pra e përshëndet familjen e ti dhe Ismetin. Këtu konë punkti i policijës Macedone. Ti të shpi që të po flamure, ka nuk meta. 10 meta ka nuk. Po, shkitin nga këto. Po, se periste. Shpejtimi akon atë e ban. A përshet që këtë, që këtë ka gro tenkës? Që këtë shko përdet? E, mësëm shkipon. Mërët e civile. Mërët e ti. Ta mërë gjumi që në... Ramushi. Tho, që. Ta ta që. Pesto granel, do granel, që amin zonë. Këtë në fond, në shtarë, në shtremule. Në shtarë, në shtarë. Në gërë i të kamë. Gërë në orën që të që. Në bitë të që është me bashkë me deotë. Ma minde tjetë një hu që asë mos ma zonë krejen asë të këshiri për të vajet asë i të. Ty i të dojmë se që lakë ma jori prom t'i të kazirë. Ja këtë duar t'kua. Më dhe të që i politinë ka dhe hajtë në bështatë. Veç ku e gjenë me të quinë të duar të me të të shumë. Amdi, e të komandë. Sjom njështë në vëjë.
Yeah.
me fartë të frontit, va për val me shkije. Ani nga kjo është Artoni, një kështarë maj miri. I dalun farë, kësa një këtu. Kjo është Sami Tërstena për ndryshe një pëtëtari fort që tri lufta i përjeton. Në madhë që kjo është të treta. E para e Kosovës e dyta për Shqevë dhe ta është i këtu në Macedoni. Këtë të bërë ka shmi që... Kërë të bërë ka shmi që komandanti policijës. Pika, pika, vazhdojnë më në dhe. Pseudonimin e ka... Ta është i mojmë i njohëm për këtë zonën. E pra ka shmi komandanti jojnë Ahmet Kasnici. Kjo është... E dhe në fezë dhohë? Beri ishë me... Beri ishë me sëmë po Kasnici. Po të honë atë Kasnici e... Ahmet. Po ta i zinë i fort. Po me dhe vërë që krasnit, po mu. Ua sefa në gushtë. Sefa, po? Pse ato? Ua sefa! Sami, vazhda një dhe jashtë. Kanë hullet edhe. Kini goti, po ishtë dhe. Po ishtë dhe rast, tjotë si ma të jetë dhe këtu. Kini kujtë dhe. Po të duaj, ja. Kjo është Ahmet Berisha, komandanti i kompanis. Zëvend kompanije nëse komandant të ogo, është ashtë? Të ndryshë e luftetari daluar. Ola, dje! Kone? Këtu kone? Hajde, hajde! Edhe na i ditë, na i ditë bëllinuve në të jetëm. Që zhë e të? Që allo që në që zhëlej? A kjerë në? Që da të mazoj e ku marë burë. Që, mas 5 minuta vi që a kjerë, që në hua të lija mëna? Ale, pit në njerë. Gjimë që këtë jeri? Se,
Nale pak gjerimin, nale. Hale polit. Përshëndit në izorë, përshëndit në kejt atje. Edhe këtu në më tjeqë. 50 km në shkijë të pushë, ljarë.